Asnjë tren i Kosovës nuk ecën me më shumë se 60 km në orë. Por, pas 3 vjetëve, vendi do të ketë kësimjet të reja të udhëtimit. Trenat e vitit 2022 do të mbrinë shpejtësinë deri në 120 km në orë duke i prirë rajonit në këtë aspekt. Gëzimi dha Gazmenda Brashi, këshilltar për sektorin privat, në zyrën e kryeministrit me rastin e publikimit të rezultateve të një studimi nga Oda Ekonomike e Kosovës me temën Barrierat kryesore që i rëndojnë kompanitë private në vend. Gjitha parametrat tregojnë që deri në vitin 2022 Kosova do të jetë shteti numër 1 për nga të arriturat në infrastrukturë në krahasim me shtetet e Ballkanit Perëndimor. Deri vitin 2022 Kosova do të ketë të gjitha pikat kryesore, qendrat ekonomike distributive të ndërlidhura me autorrugë. Zotimin për trena të shpejtu bë teksa Brashi foli për investimet e huaja në Kosovë. Në lidhje me këtë temë, vendi sipas një zyrtari nuk i ka punët mirë. Nuk ka rritje, zhvillim, punësim, edukim, cilësor dhe eksporte pa një rritje ekonomike që shtyllën kryesore e ka të bazuar në rritjen e sektorit privat. Si pas Berat Rukiqit, Kosova ka rritje stabile ekonomike, por kjo, si shtoi ai, do duhej të ishte edhe më e lartë, nëse sektori privat do të kontribonte më tepër. Kjo rritje ekonomike nuk është rezultat i burimeve të qëndrushme, pasi që vjen kryesisht nga remitencat dhe nga investimet në sektorin publik. Në këtë ngjarje u tha se sektori i prodhimit në vend përballet me të lashe të shumta, përfshirë edhe mungesën e furnizimit me energji elektrike. Neve na vjen deri te prishja e gjanave ushqimore që i kemi ngrinë në frizë.